Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Dersën e fundit e morëm hadithin që sjell autori Allahu mëshiroft në Akide El Uasitije, i cili pohon se Allahu subhanahu wa taala si cilësi tina e ka edhe gëzimin, pa që Allahu subhanahu wa taala gëzohet. Dhe hadithi është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë: Allahu ashaddu farahan bi tawbati 'abdihi al-mu'mini at-ta'ibi min ahadikum bi rahilatihi. Allahu i gëzohet më shumë pendimit të robët ti besimtar, kur ai pendohet, se sa kur dikush prej jush e gjen kafshën e tij pasi që i ka ik. Qysh vazhdon hadithi, pasi që i ka ik kafsha, e ka pas furnizimin, ushqimin, pijen, shkretin. Edhe thamë që këtë hadith pohohet gëzimi si cilësi Allahut subhanahu wa taala. Madje në këtë hadith pohohet që gëzimi Allahut subhanahu wa taala është më i madh se sa gëzimi i tjerë. Allahu subhanahu wa taala kur gëzohet me pendimin e robët të tij, gëzohet më shumë se sa që gëzohen të tjerë. Për këtë arsye ka ardhur në superlativ. Allahu ashaddu farahan. Allahu gëzohet më shumë. Po gëzimi Allahu subhanahu wa taala është më i madh se sa gëzimi i tjerëve. Prandaj për kësaj na gjithashtu thamë dersën e kaluam që përfitojmë se në origjinën e kuptimit edhe domethënies të kësaj cilësie të Allahut subhanahu wa taala janë të përbashkët edhe gëzimi i Allahut edhe gëzimi i njerëzve. Po në origjinën e kuptimit gëzimi është i njëjtë. Në origjinë të kuptimit gëzimi është i njëjtë. Për arsye se vetë fakti që pejgamberi son këto ka bë dallim, pa ka krahasu mes këtyre dy gëzimeve, tregon se në mes tyre është një sasi e përbashkët. Përndryshe nuk është vlejt ose nuk është qeni drejt edhe i sakt krahasimin. Pa Allah subhanahu wa taala gëzohet më shumë se sa kur gëzohet dikush për jush. Në origjinën e kuptimit dhe domethënies, këto dy gëzime e kanë një sasi të përbashkët. Po ashtu thamë që kjo hadith na tregon se kjo cilësi Allah subhanahu wa taala është cilësi veprore e Allah subhanahu wa taala dhe është lazime. Pra që veprimi i saj mbetet te Allahu subhanahu wa taala, nuk ka lënë te tjerët, te krijesat e tij. Pa Allah subhanahu wa taala këtë cilësi nuk e vepron te dikush tjetër. Prandaj ahli suneti i pohojnë këtë cilësi për Allah subhanahu wa taala, e pohojnë gëzimin si cilësi të Allah subhanahu wa taala, pohojnë qeshjen që do ta marrim inshallah në dersat e ardhshme, në hadithet e ardhshme, që Allah buzëqesh, po ashtu që e pohojnë që Allah subhanahu wa taala çuditet e kështu me radhë. Edhe thonë që kuptimi dhe domethënia e këtyre cilësive është e njohur, është e qartë. Mirë po, askush nuk ka mundësi me sjellni përkufizim, i cili do thotë sqaron ose përkufizon në mënyrë të qartë se çka është gëzimi. Për arsye se këto domethënia që i përmendëm më lart, pra gëzimi, buzëqeshja, po ashtu edhe të çuditurit, janë kuptime që i referohen zemrës. Po i kthehen te zemra. Përderisa i referohen zemrës, atë njeriu zakonisht këto domethënie se kuptime i interpreton edhe i shpjegon në bazë asaj që është e njohur për të, që është e ditur në zemrën edhe mendjen e tij. Pra i shpjegon edhe i interpreton në bazë asaj që e ka pa me sytë e tij. Pra këto kuptime, këto domethënie janë kuptime të përgjithshme ose të papërcaktuara, kur vjen fjala që janë kuptime të mendjes, ose në të formës se janë në mendje dhe se i paraftyron ato kuptime, domethënie këto janë të papërcaktuara, janë të përgjithshme. Ndërsa kur ndodhin të gjërat që janë jashtë mendjes edhe jashtë të zemrës, atër këto kuptime dallojnë në bazë të veçimit edhe në bazë të adresimit. Për këtë arsye, gëzimi i dikujt për njerëzve dallon për gëzimi i dikujt tjetër. Po ashtu buzëqeshja dikujt për njerëzve dallon për buzëqeshja dikujt tjetër. Edhe pse do thotë kjo term ose kjo fjalë, pra gëzimi apo buzëqeshja kështu me radhë, po përgjithësimi i saj është se ajo na jep një kuptim pa përcaktuar kur është në mendjen edhe zemrën tonë. Po në mendjen edhe zemrën tonë nuk mundum na me përkufizu se çka është gëzimi edhe çka është
buzëqeshja, çuditër dhe kështu me radhë. Kurse jashtë mendjes tonë, atëherë varësisht se kujna i adresohet e merr edhe veçimin apo e merr për kufizimin. Prandaj përderisa këto janë, të gjitha janë kuptime dhe domethënie që kanë të bëjnë me mendjen, edhe janë të përgjithshme, atëherë është e pamundur, është shumë e vështirë që dikush me sjell një shprehje apo një definicion i cili e përkufizon në mënyrë të qartë se çka është gëzimi, e pastaj pikë përkufizimi i nxjerr gjitha ato gjëra që nuk kanë të bëjnë me domethënie apo kuptimin e kësaj cilësie. Prandaj e shohim që ehli suneti kur i shpjegojnë edhe i interpretojnë këto shprehje edhe këto fjalë, po këto cilësi të Allahut subhanahu wa taala nuk bin ndonjë përkufizim të qartë ose definicion të qartë. Nuk thonë që gëzimi si cilësi Allah subhanahu wa taala ka këtë kuptim apo atë kuptim. Edhe mund dalë me kaq. Mirë, po çka thonë në kuptimin e tij të përgjithshëm, gëzimi dihet çka është. Në kuptimin e tij të përgjithshëm dihet se çka është gëzimi si cilësi. Ndon nga njëherë që ehli suneti interpretojnë ose shpjegojnë gëzimin nga një aspekt, me qëllim që me parafru sa më shumë kuptimin apo të kuptuarit e kësaj cilësie. Prandaj, gëzimi është kuptimi i përgjithshëm apo i përcaktuar që njerëzit e dinë në mënyrë përgjithshme se çka është gëzimi. Pra në çdo gjuhë të botës ekziston kjo fjalë. Pra në çdo gjuhë të botës dihet në mënyrë përgjithshme se çka është gëzimi. Pra gëzimi është një emocion që njeriu patjetër e ndjen në veten e tij kur i ndodh diçka që e gëzon ose do thotë që i pëlqen. Po ashtu edhe buzëqeshja, do thotë njeriu ndjen në veten e tij patjetër pra kur i ndodh diçka që e gëzon kështu me radhë. Në derisa dashme inshallah do ta shpjegojmë se kur ndodh buzëqeshja, pra kur të hapen buzët edhe shihen dhëmbët, kjo nuk është buzëqeshje në realisht. Kjo është rezultat i buzëqeshjes. Mirë, po në realitet qeshja apo buzëqeshja është emocion, është ndjenjë që e përjeton njeriu në veten e tij. Po qëllimi i kësaj është me tregu se shpjegimi i këtyre fjalëve apo cilësive të Allahut subhanahu wa taala të tjera ngjashme me këto që do të vinë inshallah në radhë, është se është e pamundur që ne aty ne t'ja jepim një përkufizim për mbledhës. Nga se këto kuptime ose këto domethënie si të përgjithshme këto, pra si të pakufizuara, gjenden vetëm në mendjen e njerit. Po gjenden vetëm në mendjen e njerit, jo jashtë, në realitet. Prandaj nëse ehli sunnet themi që gëzimi është diçka e njohur, kuptimi i saj. Për shembull, sa i përket njeriu, e shpjegojnë njeriu gëzohet në këtë formë ose në atë formë. Pa mbas asaj që e shohim te ai. Ose sa i përket ndonjë krijesë të tjera që nuk janë prej njerëzve, nëse ato janë ato pikëresave që gëzohen, atëherë themi ose e përfshujnë gëzimin e tyre, pa ato gëzohen në këtë formë apo në atë formë, këtë mënyrë apo në atë mënyrë. Për këtë arsye, themi që nëse se ehli sunnet nuk na lejohet të thonë që gëzimi i Allahut subhanahu wa taala pra se cilësi e tij e ka këtë kuptim ose ka këtë domethënie. Për arsye se ai i cili pretendon edhe jep një lloj kësaj shpjegimi apo interpretimi, ai do të thotë i bie që e ka shpjeguar gëzimin e Allahut subhanahu wa taala në bazë të asaj që e ka menduar me mendjen e tij, po në bazë të realitetit që e ka pa me sytë e tij. E kjo është e pamundur nga se Allah subhanahu wa taala nuk e ka pa askush. Edhe as cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, dhe Allah subhanahu wa taala është i lartësuar dhe i pastër prej shëmbëllimit apo përngjasimit me krijesat e tij sa i përket cilësive të tij. Prandaj këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala, sikur se gjitha cilësitë e tjera ne i pohojmë, edhe themi që gëzimi i Allahut subhanahu wa taala është cilësi e tij ashtu siç i takon madhërisë të Allahut edhe madhështisë tij. Po e ka kuptimin e saj të plotë, e ka, do thonë gëzimi i Allahut subhanahu wa taala është cilësi e përkryer që i takon madhërisë të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj edhe në këtë cilësi, sikur në gjitha cilësitë tjera, elusionete e përdorin rregullën ose parimin që ka vendosur Imam Maliku, Allahu mëshiroft, kur është pyet rreth istiwas dhe ngritjes të Allahut subhanahu wa taala për mbi arsh, ka thënë el istiwa'u ma'lum. Ngritja e Allahut subhanahu wa taala mbi arsh është e njohur. Po kuptimi i saj dihet çka do të thonë ngritje. Wal kayfu ghayru ma'qul. Kurse mënyra se si qëndron Allahu subhanahu wa taala mbi arsh, kjo është e parrishme për mendjen me ditë. Po nuk mundet mendja e njeriu me ditë këtë, formën, mënyrën si është.
Wal imanu bihi wajib, e me besu në këta është obligim, nga se kanë arë argumente të sakta. Was sualu anhu bid'a, kurse me pyet rreth saj është bidat. Wa ma araka illa mubtadi'an, prandaj i ka thonë atij pyetset peshoj që ti je një prej këtyre bidaxhive. Edhe në transmetim tjetër ka ardhur që e ka urdhëruar që me përzampi me xhlist. Njëtën parim me Ehlusuneti e zbatojnë edhe kur janë punat të zbritja Allahut subhanahu wa taala, apo të gëzimi Allahut, të buzëqeshja e kështu me radhë. Prandaj themi gëzimi Allahut subhanahu wa taala është i njohur, po në kuptimin e përgjithshëm. Dihet çka do të thonë mu gëzu. Mirë, po mënyra se si gëzohet, kjo është e pakapshme për mendjen tonë. Pra mendja jonë nuk mundet me arrit me ditë këto. Ghayru ma'qul, se rrok mendja jonë. Wal imanu bihi wajib, me besu në këta është obligim, nga se ka orë hadithi sakt. Was sualu anhu bid'a, ja me pyet për to është bidat. Ngjajshëm themi, njëtin parime përdorur me kur janë punat e buzëqeshja. To është e njohur në kuptim. Mënyra se si ndodh është e panjohur kështu më radh deri në fund. Po qëllimi ka i sajna është me shpjegu se këto cilësi kur pohohen vetëm kuptimi i tyre i përgjithshëm. Mirë, po kejfia, po mënyra dhe forma se janë ato, këto nuk e dimni. Po askush nuk e din se është i cilësuar Allahu subhanahu wa taala me këto atribute. Pra në këtë hadith pohohet cilësia e gëzimit për Allahun subhanahu wa taala, edhe që është thamë sipas rregullave ose parimeve të Ehlusunetit, pra kjo është cilësi që do të pohojmë pa e përngjasu ose shëmbëlly me cilësitë e krijesave, por edhe pa mohu ose pa e refuzu. Kurse karshi Ehlusuneti gjithmonë qëndrojnë dy grupe ose dy sekte, cilat kanë kaluar në dy ekstreme ndryshme. Po të partë janë el mumathila, ata cilat e trupzojnë Allahun subhanahu wa taala, pra i përngjasojnë cilësitë e tij me cilësitë e krijesave. Edhe dytë janë el muattila, ata që i mohojnë krejt cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Ehlusuneti janë në rrugën e mesme mes këtyre dy ekstremeve. Pra i pohojnë, nuk i refuzojnë, mirë, po gjithashtu as nuk i dhojnë formë, as nuk i përngjasojnë me cilësitë e krijesave. Ata cilat e kundërshtojnë Ehlusunetin në këtë cilësi janë disa grupe. Të partë janë Mu'tazilit. Çka thonë Mu'tazilit? Pra sipas parimit të tyre thonë që gëzimi është krijesë e Allahut subhanahu wa taala, jo cilësi e tij. Është krijesë që ne ka krijuar Allahu subhanahu wa taala dhe që qëndron larg Allahut subhanahu wa taala, pra në tokë. Qëndron larg Allahut subhanahu wa taala. Ja, do thotë kur vjen gëzimi në tekste, si cilësia Allahut subhanahu wa taala, pra sin këtë hadith dhe hadithe tjera, për qëllim është ajo gjëja që e bën tjetrin më gëzu. Kjo është, do thonë, krijesë e cila e bën tjetrin më gëzu. Prandaj thotë nëse një gjë gjendja e saj ose realiteti i saj e bën tjetrin të gëzohet, atëherë kjo lejohet quhet gëzim. Prandaj edhe këtu kur thuhet lallahu ashaddu farahan, Allahu gëzohet më shumë, këtë hadith, çu ka thonë ata? Ka thonë kjo është për arsye se robit kur ti ik, pra njeriu kur është duke udhëtuar shkretin, edhe ka me veti gjithë pajisën dhe furnizimin, pa ushqimin, pijen edhe ik kafshë. Edhe pastaj e gjen pikëzimit madh, thot o Allah, ti je robi më njëm Zoti të kështu më radh. Thot kjo që i ka ndodhur këtij robi, kjo gjendje e ka shti më gëzu ato. Edhe kjo është për qëllim këtë hadith. Po është krijesë e Allahut subhanahu wa taala. Po kjo gjendje që i ka ndodhur atij në që e ka gëzu, quhet gëzim, jo që Allah subhanahu wa taala realisht gëzohet. Po ashtu ka thonë edhe robi i cili pendohet te Allahu subhanahu wa taala, që pejgamberi son po e krahason me këto, që Allah i gëzohet më shumë pendimit tina, se sa kjo kur e gjen kafshën, thonë që edhe pendimi është ai që do thotë e gëzon njerin. Sikur kjo që është shpjeguar që do thotë kur i ka vështirësuar shumë gjendja, do i ka humbur krejt shpresa që ka më jetu ushtrinë në hijet pemës, që vazhdon hadithi që e shpjegon, edhe është duke prit vdekjen, e sheh atë kafshën e tij me gjithë furnizimin, e ka për frerët edhe e thotë këtë fjalë për gëzimit. Po thotë këta thonë, po kjo cilësi e gëzimit është e pamundur të përshkruhet. Aq është gëzimi i madh. Kështu që edhe robi kur pendohet prej mëkateve tina, po kjo gjendje e tij kur pendohet prej mëkateve tina e gëzon ato. E gëzon kjo gjendje në cilën është. Do thotë që po heq dorë edhe po pendohet prej mëkateve që i ka kaluar. Prandaj thotë ashtu siç
gëzohet personi i cili e gjen pra kafshën e tina, pra që e gjendja e shten ato mu gëzu ose e sjell si rezultat gëzimit tina, po ashtu edhe gjendja e robit kur pendohet, pra e sjell si rezultat që të pendohet. Prandaj thot gëzimi këtë hadith është për qëllim pra gjendja e robit kur ai gëzohet për shkak të pendimit, jo që realisht Allah subhanahu wa taala gëzohet. Kurse është arrit thonë e keq interpretojnë ose shtrembrojnë kuptimin e këtij hadithi. Edhe thonë që qëllimi me gëzimin në këtë hadith nuk është gëzimi i vërtetë apo real. Nga se nëse pohohet gëzimi në realitetin e tina, atëherë kjo kërkon ndryshim. E ndryshimet janë të pamundura me ndodhë te Allahu subhanahu wa taala. Mirë po thonë qëllimi me gëzimin në këtë hadith është kënaqësia. Mirë po edhe kënaqësia tregon ndryshim. Atëherë çka kanë thonë, edhe kënaqësia nuk do të kuptohet në realitetin e saj, mirë po për qëllim është që Allah dëshiron mi shpërbly ata, ose Allah dëshiron mi u dhon të mira atyne. Pa dëshiron bë mirësinë për ta. Po te është arrit kjo cilësi, pra gëzimi, kthehet në fund, në përfundim është dëshira Allah subhanahu wa taala, vullneti i tij. Nga se siç e dimë është arrit këtë cilësitë, cilat i pohojnë një cilësi do thotë që kthehen ose i referohen mendjes. Pra në cilësi që sipas tyre mendja e lejon që të pohohen për Allahun subhanahu wa taala. Edhe ka thonë këtë mënyrë e shpjegojnë edhe këtë hadith. Edhe këto e quajnë ta'wil, po e quajnë si komentim të haditheve. Realisht është trembrim që kemi shpjeguar shumë herë gjatë dersave tona. Por këto ka përmend do thotë një prej parëve tyre ose kryesorët tyre që është Razi. Në librin e tij Asas u Taqdis, edhe në vendin e libra të tjerë. Ka thonë pra për qëllim me gëzimin e Allahut subhanahu wa taala që Allah dëshiron me shpërbly robët e tij. Jo që Allah vërtet ka gëzimin si cilësi tina, mirë po Allah dëshiron me ju bë mirë atyre. E padyshim do thotë që këto komentime ose shpjegime që ja kanë dhënë këto dy grupe janë të kota. Pra edhe shtrembrimi që ja kanë dhënë Mu'tazilit është i kotë. Ka se nëse cilën prej këtyre dy shpjegime apo interpretimeve ka mohim të cilësisë. Pa ata që thonë se gëzimi është kjo cilësi, pra gëzimi është krijesë e ndarë prej Allahut subhanahu wa taala. Do thotë ai që lexon hadithin patjetër ka marrë përfundim që kjo interpretim vjen ndesh drejt për drejt me argumentin. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë Allahu ashaddu falan, Allahu gëzohet më shumë. Nuk po thotë që gëzimi është krijesa e Allahut subhanahu wa taala. Që Allahu e krijon gëzimin. E kështu më radh. Mirë po vetë Allahu gëzohet. Po Allahu subhanahu wa taala gëzohet me pendimin e robit të tij më shumë se sa dikush i cili i ka i kafsh atij kështu më radh deri në fund të hadithit. Po këto hadithe po kuptojnë se kjo cilësia e gëzimit, pra që është më e madhe, Allah subhanahu wa taala ose pejgamberi këto po e përshkruan vetë Allahun subhanahu wa taala. Po përderisa po i adresohet edhe për referohet Allah subhanahu wa taala të kuptojnë që këto nuk kemi të bëjnë me krijesën e Allah subhanahu wa taala, që qëndron larg Allahut. Mirë po është cilësia e Allah subhanahu wa taala që ndodh në qenien e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj edhe në kuptimin real ose të vërtet të këtij hadithi, po edhe nëse thojmë si në kuptimin alegorik ose si metafor, është e pamundur thuhet se qëllimi i hadithit flet për krijesën e Allahut subhanahu wa taala që qëndron larg Allahut subhanahu wa taala. Po edhe si metaforë është e papranueshme nga se Allah pejgamberi son këto që tham e ka sjell këtë hadith në trajtën superiore, në superlativ. Allahu gëzohet më shumë. Po është e pamundur këto të thuhet që kuptimi i kësaj është vetëm në kuptimin figurativ. Allah subhanahu wa taala po e dallon gëzimin e tij, gëzimit krijesave të tij me këtë folën e cila tregon trajtën superiore. Allahu gëzohet më shumë. Po përderisa ashtu atëherë është e pamundur që të interpretohet se qëllimi me këtë hadith është pra gëzimi si krijesa e Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa sa i përket interpretimit të sharive, atëherë ata janë pak më pak të humbur ose devijuar në këtë aspekt. Pra janë pak më afër, mirë po gjithashtu do thotë ata e kanë bërë të ojil, pra kanë keq interpretuar apo shtrembruar që është e kuptuar këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Edhe ka thonë që qëllimi i gëzimit është kënaqësia e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, si kundërpërgjigjimin e kësaj?
Pra edhe në aspektin gjuhësor, edhe do thotë te krijesat, gëzimi është diçka tjetër, kënaqësia është diçka tjetër. Çdo kush e vren këtë dallim në veten e tij. Kur është i kënaqur me një gjë apo kur i gëzohet një gjë. Po kënaqësia është kur njeriu ndihet rahat. Edhe do thotë gjen prehjen e një gjë të caktuar. Kurse gëzimi është përveç kësaj qetësie ose prehje që e gjon, ai do thotë ka shtesë edhe gëzimin, haren, lumturinë, do thotë kur e arrin atë gjë apo e sheh apo e dëgjon, e kështu me radhë, do thotë ai gëzohet, do thotë ka një cilësi shtesë se sa kënaqësia, pra që ndihet i gjithë po mbushet me harë dhe me lumturi. Pra gëzimi dallon prej kënaqësisë. Kjo është sa i përket krijesave që thonë më lart. Po përderisa te krijesat po e shohim që pas ka dallim mes kënaqësisë dhe gëzimit, atëherë kjo është argument që kurse si nuk mundum gëzimit mi dhon kuptimin e kënaqësisë. Pra kënaqësia ka tjetër domethënie, gëzimi ka tjetër domethënie. Pra kuptimi i kënaqësisë është më i kufizuar se sa i gëzimit. Për këtë arsye nuk është çdo kush i cili kënaqet me një gjë, njëkohësisht jetë edhe i gëzuar me atë gjë. Po ashtu kënaqësia është e lavdruar në çdo aspekt, kurse gëzimi nganjëherë është bëhet me padrejtësi. Nganjëherë njerëz gëzohen për shkak me një madhësisë, po arrin me triumfun ndaj dikujt padrejtësisht edhe i gëzohet kësaj gjende. Kjo nuk është cilësi e lavdruar, nuk është cilësi që meriton lavdat. Prandaj themi që ka dallim mes kënaqësisë dhe gëzimit. Pra kënaqësia është kur ti çështa ndihesh rahat edhe i qetësuar me një gjë. Kjo kuptim është vetëm çështa nat sa më parafruar me ditë se çka është kënaqësia. Por ndryshe çështa më lart gjitha këto kuptime sot domethënie është e pamundur që ne ta sjellim në përkufizim e cili në mënyrë të qartë definon se çka është kënaqësia. Nga se këto kuptime ose këto domethënie nuk ekzistojnë jashtë mendjes njeriu. Nuk mundesh ti mi pa ato dhe mi përkufizu. Po nuk mundesh mi pa me sytë e tu, edhe ti pastaj mi përkufizu ato ose mi dhon për shembull një definicion apo përkufizim i cili është përmbledhës edhe përjashtues. Përmbledhës i përfshin gjitha kuptimet e domethënies së saj dhe pirashton gjitha ato kuptime ose domethënie që nuk hinë në këtë kuptim. Po gjërat që ne i shohim ose që ne i perceptojmë me shisat tona ose me 5 shisat tona, këto ka mundësi përkufizon ose ka mundësi definon. Mirë, ato që janë vetëm si kuptime, vetëm si domethënie, atëherë është e pamundur pa t'ia sjellur një përkufizim i cili është përmbledhës ose i qartë. Për shembull, ajri i cili ne e thithëm. Po është e pamundur ose e parrishme që njëri të jep një definicion të qartë. Një përkufizim se çka është ajri, nga se kjo është një gjë që ne e përjetojmë ose e ndjejmë, mirë po nuk e shohim. Po ashtu ajo që tash në kohën bashkëkohore që quhet, do thonë graviteti. Graviteti është një kuptim, një domethënie. Mirë po çysh e dim na që ndodh graviteti? Përmes gjurmëve tina, përmes rezultatit që jap. Mirë po ka mundësi na me definu çka është graviteti? Po më dhoni një përkufizim, një definicion të qartë, do thotë që përmbledh gjitha kuptimet domethëniet që kanë të bëjnë me gravitetin jo, do nëse është një gjë që nuk e shohim, na thjesht do thonë ne përjetojmë ose do thotë e njohim përmes rezultateve që jepaj. Prandaj edhe këto kuptime se domethënë kur dietarët ju dhojnë kuptim ose shpjegim, për qëllim është me dhënë një tefsir apo një komentim në shpjegim sa më ta parafru ty me ditë se çka është ajo. Prandaj në bazë kësaj na themi që ose këtyre shpjegimeve dhe komentimeve që gëzimi dhe kënaqësia kur dietarët i shpjegojnë se çka janë, do thonë janë vetëm në atë kuptimin që ne sadopak mi kuptu ato se çfarë kuptime se domethënie. Aty bazë kësaj na ose këtij përshkrimi arrim me ditë se do thotë kënaqësia është diçka tjetër, ka domethënie kuptim tjetër, kurse gëzimi ka domethënie dhe kuptim tjetër. Prandaj kur e sharit e shpjegojnë gëzimin me kënaqësinë, këtu gabojnë. Pra gabim. Kjo është e papranueshme që të themi se gëzimi është kënaqësi. Ka se qysh thamë çdo njeri në veten e tij e ndjen edhe e din që kënaqësia e tij nuk është gëzim. Po ka mundësi më kanë kënaqur me një sen, mirë po mos më gëzu atij sani. E nga një ka mundësi që më gëzu, mundi i herë shumë lumtur për një gjë, mirë po mos më kanë kënaqur me atë nga gjitha anët, nga gjitha aspektet. Pra kënaqësia dallon prej gëzimit.
Qysh e shpjegum të deri tash. Prandaj sa herë që ata ose pikat për meselave ne e shpjegojmë që komentimi apo shpjegimi i gëzimit me kënaqësinë është i refuzuar dhe pa pranuar është që e para gjosisht kjo është gabim, edhe nuk pranohet. E dyta është që në gjuhën arabe nuk ka sinonimi të plot. Në çdo shprehje, çdo fjalë në gjuhën arabe, kuptimi i saj dallon prej tjetrës. Prandaj nëse i kthehemi teksteve të Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e shohim që do thot në disa tekste u përdor gëzimi, në disa tekste tjera u përdor shprehja ose termi kënaqësi. Secila do thotë jep një kuptim ndryshëm prej tjetrës. Allahu subhanahu wa taala në surën Maide në ajetin 19 thot: "Radiallahu anhum wa radu an." Allah është i kënaqur me ta, e ata janë të kënaqur me Allahun. Po ashtu Allah thot: "Laqad radiallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara." Allah është i kënaqur me besimtar kur ata ta dhanë ty besën në pemë. Në surën Fat ajetet 18. Kurse i përket fjalës ose shprehjes termit gëzim, farah, kjo ka në këtë hadith pejgamberit, që Allahu ashaddu farahan, Allah i gëzohet më shumë pendimit robit të tij besimtar. Prandaj përdorimi i fjalës kënaqësi dallon prej përdorimit të fjalës farah, pra gëzim. Secila prej tyre ka një kuptim ose më thënie ndryshe. E treta është se do thot ne ju themi atyre që jo gëzimin po interpretoni ose po japni kuptimin domethënie në kënaqësisë. Kurse kënaqësinë prap e kthyet te dëshira. Cila është arsyeja e kësaj? Po arsyeja sipas tyre është se kur themi që Allah subhanahu wa taala ka cilësi gëzimin, por kështu ata arsyetojnë këto, atëherë kjo tregon për ngjasim ose shëmbëllim. Nga se qysh thamë lart, gëzimi tregon ndryshim, edhe gëzimi ndodh vetëm në trupat që janë krijuar, krijesa. Prandaj do të pastruar dhe lartësuar Allah subhanahu wa taala për kësaj cilësie. Atëherë ne i themi ose i kundërpërgjigjemi atyre, themi që atë gjë që cilën jo po e mohoni, me të njëjtën gjë ne ju kundërpërgjigjemi ose i kundërshtojmë për ato gjëra të cilat i mohoni. Ose kundërta, ato të cilat po i mohoni detyroni që jemi përmes kësaj logjike ti kundërshtoni ose ti mohoni ato cilësi që ti pohoni. Nga se siç e pam, pra e sharit e pohojnë iradën, po dëshirën edhe vullnetin e Allahut subhanahu wa taala. E në edina që edhe krijesa ka dëshirë. Tona ka krijesa dëshirë, ka dohon edhe krijesa ka dëshirë. Po ashtu e sharit e pohojnë vujudin, pra ekzistencën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo është cilësi. Po ashtu edhe krijesa do thotë ekziston. Edhe kjo është cilësi e krijesës. Po ashtu ata e pohojnë të folurit. Po ashtu edhe krijesa flet, e kështu me radhë. Prandaj këto gjëra të cilat ju po i pohoni, nëse i pohoni për Allahun subhanahu wa taala, edhe po thoni që në këto cilësi nuk ka përngjasim me cilësitë e krijesave, edhe nuk ka trupzim, pra s'ka të gjësim, përmes këtyre cilësive nuk po jep një formë ose trup Allahut subhanahu wa taala, atëherë të njëjtën gjëve pranë edhe me cilësi tjera të Allahut subhanahu wa taala. Nga sa këto cilësi të cilat ju po i pohoni siç e pam, ndodhen ose ekzistojnë tek krijesat apo te trupat. Por edhe njeriu është ai që dëshiron, edhe njeriu është trup. Njeriu është ai i cili flet, edhe njeriu është trup. Njeriu është ai që ekziston, edhe njeriu është trup, e kështu me radhë. Prandaj ajo që pohoni ose ajo që po i pohoni pi cilësive të Allahut subhanahu wa taala, me atë logjikë që po i pohoni këto 7 cilësi të Allahut subhanahu wa taala, që pohoni është arrit njëjtën gjë veproni edhe me ato të cilat po i mohoni. Por ndryshe ju bini në kontradikt. E përderisa ekziston kundërthënie për kontradikte, atëherë kjo e zhvlerëson argumentimin e juve. Për argumentimi nuk pranohet. Edhe kjo do thotë është shumë e qartë. Çdo kush i cili mohon diçka prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala, pavarësisht ajo cilësi që kanë të bëjnë me qenien e Allahut subhanahu wa taala, apo cilësi që janë prej veprave të Allahut subhanahu wa taala. Po që tham cilësi si veprat e Allahut subhanahu wa taala janë ose ato që veprimi i tyre ndalë ose kufizohet Allahu pa kalon te krijesat. Çdo kush që mohon diçka prej këtyre cilësive, atë ne detyrimisht kërkojmë prej tina që do thotë mi mohu edhe ato të tjera të cilat i pohon. Përndryshe me çfarë
argumente ose me çfarë logjike bën dallim mes këtyre dy cilësive. Por për nga jo e keni marrë që Allah subhanahu wa taala kuptimi që gëzohet është që e dëshiron bamirësinë ose shpërblimin. Po cilësinë që cilën e pohani jo është dëshira. Mirë, po që Allah subhanahu wa taala dëshiron bamirësinë ose shpërblimin, ku është argumente për ku bazohet kjo? Po kjo është vetëm argument logjik ose i logjikës ju ku ju mbështetni edhe i kapni pasojë se i përmbani asaj. Mirë, po nëse pohani, do thonë çush e keni pohu këto, atëherë pohani edhe cilësi tjera të Allah subhanahu wa taala, nga se dyjat janë pohuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj do thotë kërkuesi dijes që është pe ehlu sunetit, pe pasuesve sunetit, duhet ta kuptojë mirë këtë argument kur debaton me këta cilët i bojnë ta'wil ose i shtrembrojnë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Nga se kjo është argumenti më i madh, më i fortë në cilin ne ju kundërpërgjigjemi atyre. Po që ata gjithmonë binë në kundërthënie, në kontradikt me veten e tyre. Po përderisa ata pohojnë një cilësi, kurse mohojnë një cilësi tjetër, atëherë ne kërkojmë për tyre me na pru dallimin, me sjell dallimin se çka është dallimi mes pohimit dhe mohimit. A nuk kanë mundësi kur me pru dallim. Ka se çysh tham, çdo kush i cili pohon që Allah subhanahu wa taala ekziston, atëherë ka pohu këtë cilësi për Allah subhanahu wa taala. Po ekzistenca është cilësi. Për këtë arsye edhe vetë Jahmin ve Safari, i cili ka mu krejt cilësitë të Allah subhanahu wa taala pa përjashtim, kur u pyet a ka cilësi Allah subhanahu wa taala, ka thonë huwa mawjudun mutlaq. Allah ekziston në mënyrë absolute. Ta da ka pohu këtë cilësi për Allah. Kurse tjerat i ka muhu. Pse i ka muhu tjerat? Nga se ka thonë çdo cilësi që pohohet për Allah subhanahu wa taala ose që po bën Kur'ani sunet është cilësi e gjërave treja, pra krijesave. Atëherë themi po edhe ekzistenca është cilësi e krijesave, pra gjëra treja që ndodhin. Pastaj sipas interpretimit ton ose mendimit ton, ai që ekziston ka nevojë për dikon që jep ekzistencë. Prandaj këtë mënyrë themi që edhe në këtë cilësi është një sasi e përbashkët mes Allahut edhe mes njerëzit, për shembull mes krijesave e kështu me radhë. Atëherë pse po i mohoni cilësi tjera me arsyetimin që ato tregojnë për të gjithësinë, pra për turpëzim të Allahut edhe për ngjasim, kurse këto po e pohoni. Njëjtën gjë kanë vepruar edhe Mu'tazilit. Edhe Mu'tazilit do thotë ju ballafaqu me këtë argument për ehlu sunet. Edhe i kanë mohu këtë cilësi tjera, mirë po i kanë pohu 3 për tyre. Kurse është arritur që tha më lart, i kanë pohu 7 për cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Nga se do thotë kanë po ata që gjithë ato cilësi që i kanë mohu realisht me të njëjtën logjik i dashur me mohu edhe tjerat. Ose gjithë ato cilësi që i kanë pohu me të njëjtën logjik është dashur me pohu edhe tjerat. Kështu që kanë arritur deri te numri 7, jo më shumë. Kurse ehli sunet dhe xhamati nuk bojnë dallim. Nuk bojnë dallim mes argumenteve që kanë ardhur fjalë të Allahut subhanahu wa taala apo hadithet për jasëm që i pohojnë cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Por gjitha i pohojnë edhe gjitha i pranojnë edhe thonë që nuk ka dallim. Përderisa pohimi një cilësie nuk po përbëj ka përngjasim me krijesën, atëherë themi që edhe gjitha cilësitë tjera të Allahut subhanahu wa taala nuk tregojnë që ka përngjasim mes krijuesit edhe krijesës. E pastaj autori vazhdon edhe sjell hadithin tjetër që flet për cilësinë e Allahut subhanahu wa taala që Allahu buzëqesh. E për këto inshallah edhe cilësi tjera do të flasim në dersën e tashme. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.